Prej kohësh e transferuar në Dubai, her pasere e Enca ka ndarë qaste nga jetesa e saj atje. Nonse nuk ka publikuar ndonjë projekt muzikor, përmes një video që ka ndarë me ndjekësit, ajo konfirmon tashmë romancën që përjeton me partnerin e ri. Nërkohë ndjekësit kanë kritikuar këngëtare në lidhje me racën e partnerit, dhe Enca nuk ka nguruar të reagoj për këtë teksa ka ndarë një status në Instastory-në e saj. Pse i bardh, pse i zi, pse i huaj, pse malok, pse plak, pse i ri, pse të pasur, pse të varfër, më pak urrejtje, më shumë dashuri, ju premtoj që jeta është shumë e bukur kur jeton për veten, shkruan këngëtarja.